Sara Gjordeni me përfshirje në debate apo dinamikat dhe dëshirën për të njësor një romans me bardhin ka rritur të kthe në një nga personajet më të komentuar të këti edicioni në Big Brother. Gjordeni duke se ka shonë një ndjek se këti formatje edhe në edicionet e kaluara dhe rjeti ka rikëthyër në vëbëdje. Një postim të saj, lista story atere kura jo komentohë lojën e kjarës, por jo më kotë. Kur banorë dyshonin ndaj pëlqimit të saj kundrejt bardhit, ajo tha se nga ky program kishin dal çifte që sot janë të martuar dhe me fëmijë, por çfarë mendonte Sara një vit më parë? Në postimin e Insta Story ajo ka treguar një ngjarje të pakëndshme me kjarën pasi kjo e fundit ishte drejtuar një miku të saj për Sarën me fjalët Po këtë katunaren përse e ndjek, së më pëlqen, kjo është shumë e shëmtuar. Mëteja jo ka shkruar për kjarën se është falco brenda shtëpis dhe vetëm impostohet para kamerave për t'i dhe njerëzve atë që duhet dhe jo atë që është sepse përdorte viktimizimin e gocës së mirë si kartë të fundit.